Ndryshimin kodin penal me propozim Ministrit Energjetikës dhe Industrisë lidhur me vjedhjen e energjisë elektrike dhe ose impulseve telefonike, pra që është neni 137 i kodit penal, synon të adresoj vjedhjen masive të energjisë elektrike qoftë nga subjekte privat, qoftë edhe nga sipërmarrës, duke parashikuar këtë të fundit si rrethan cilësuese. Ndryshimet e propozuara nga Ministri i Brendshëm lidhur me lëndët plasëse, i pari për prodhimin dhe mbajtjen pa leje të armëve luftarake dhe municioneve, duke parashikuar që masa e dënimit të shkojë nga 5 vjet deri në 8 vjet burgim dhe në rrethana cilësuese nga 15 deri në 20 vjet burgim. Kjo është rrethana kur eksplozivi ose lëndët plasëse mbahen, transportohen, trafikohen për qëllime kriminale. Ndërkohë që kemi propozuar në ndryshimin e nr. 282, që është shkelja rregullave të përdorimit të eksplozivit për qëllime civile, shkelja rregullave të teknike për mbajtjen, tregtimin dhe përdorimin për qëllime civile të eksplozivit, një sanksione fare minimale, ne kemi propozuar që sanksionet bëhen me burg nga 2 deri në 5 vjet dhe në rrethana cilësuese deri në 10 vjet burgim. Kemi propozuar edhe amendimin e neni 291 të kodit penal lidhur me sigurinë rrugore. Kemi propozuar që në neni 291 të ri formulohet duke parashikuar që drejtimi i automjeteve apo të çdo mjeti tjetër të motorizuar në gjendje të dehur nën efektin e lëndëve narkotike apo pa dëshminë për katse të aftësisë të dënohet me burgim nga 10 ditë minimum deri në 3 vjet.